ishte një çështje e përditshme në politikën e Shqipërisë, sepse ai është kreu i partisë opozitare. Zgjedhjet parlamentare do të zhvillohen pranverën e ardhshme, shkruan prestigjioze amerikane. Gjithashtu dhe Reuters shkruan se masa e sigurisë nga lideret e opozitës u hoq nga gjykata pasi vendi po përballej me protesta masive. Ndërsa në artikullin e Associated Press, prestigjioze shkruan se së bashku me lajmin e lirimit të lideret e opozitës dhe se opozita ka mbajtur vazhdimisht protesta mes thirrjeve antiqeveritare për hakmarrje politike ndaj opozitës. Gjithashtu dhe US News ka shkruar për protestat masive në Tiranë. Ndërkohë zëri i Amerikës, teksa raporton lajmin për lirimin e liderit të opozitës Tali Berisha, vendos tekstin tek deklarata e tij që cilësoi antikushtetuese masën e sigurisë. Gjithashtu dhe televizioni italian Rai 3 ka transmetuar lajmin e lirimit të Berishës, gjithashtu dhe një kronikë të gazetarit Giorgio Motola nga emisioni Hotspot Albanese që tronditi dhe groposja e Edi Ramës dhe qeverinë e tij. Francë, nga pikpamja ligjore, juridike për ta qartësuar saktësisht, sepse interpretime gjatë ditës së sotme kanë qenë të ndryshme. Nga të gjithë ata që marrin përsipër të interpretojnë edhe vendimet të gjykatave, po e dua të pastër, një herë të ftohtë. Po, vendimi ishte i shumë pritur, Sonila, paravarësisht se ishin bërë kërkesa të përsëritura nga avokatët mbrojtës zotit Berisha për revokimin e masës arrest shtëpiak, u desh të pritej dita e sotme, një vendim i cili, me thënë drejtën, shumica nuk e dini fare që ishte caktuar data sot. Edhe në seli, pra ishte një datë rutinë. Ishte një datë rutinë dhe nuk kishin dijeni pjesa më e madhe që kishte një seancë rutinë për këtë vendimarrje. U mor vendimi që duhet ishte marrë me kohë. Masa e arresti shtëpiak u revokua, kjo është e rëndësishmja. Unë mendoj, nga, si avokat, si profesionist, që ka të bëj pa tjetër vendimi Strasburgut, bërja publike e vendimi Strasburgut, ka ndikuar në të pjesë, po ka të bëj dhe vendimi gjukatës kushtetuese. Pse, si e lidhë, se dhe për gjukatën kushtetuese, ende ka kaos për mënyrën se si është perceptuar. Unë kam thënë dhe në rastet tjera, që vendimi gjukatës ishe një pranimi pjesëshëm i kërkesës e zotit Berisha. Pavarësisht se ka patur rezervat dhe nuk është pranuar plotësisht, ishte një pranim i pjesëshëm që konstatoi antikushtetueshmërinë, jo vetëm të bllokimit daljes së masës sigurimi personal, bllokimit daljes së shtetit, por konstatoi ky vendim antikushtetueshmërinë e kërkesës së SPAK-ut dhe të vendimit të GKK-s në lidhje me këto masa. Dhe ato masa ishin të vendosura në fillim në bazën e kërkesës mbi të cilët mos respektimi i tyre nga zoti Berisha pasolli më pas te kërkesën para arrest në shtëpi. Pra, arresti në shtëpi automatikisht njollosej me paligjshmëri dhe antikushtetueshmërinë, vlerësimin tim, për faktin se u konstatua nga gjykata kushtetuese një gjë e tillë. Pra, ti mendon që kjo rrjet